Ajo që u verifikua dhe është kërkuar nga Partia Demokratike në vazhdimësi, është pjesëmarrja e lirë e qytetarëve, mundësimi i pjesëmarrjes së lirë të qytetarëve në protestë. Shpesh ne kemi pasur probleme të pengesave apo dhe të dhunimeve që janë bërë edhe gazetarëve, por edhe protestuesve. E megjithatë, ne kemi vijuar të mbështesim procesin e pjesëmarrjes. Këtë Partia Demokratike, përfaqësuesit politik e kanë bërë në vazhdimësi me vullnetin e plot për të prirë protestave. Dhe ky ka qenë një rol vendimtar i domosdoshëm i joni. Por nga ana tjetër, kemi vijuar që me përgjegjësinë që kemi pasur, ta ullheqim këto protesta për të ngritur zërin fort për padrejtsinë apo situatën kriminale në vend, në rritje në vend dhe që i ka ngushtuar përfaqësimit të qytetarëve në nivele të ndryshme të po themi të pushtetit, të ushtrimit të pushtetit nga kjo maxhorancë. Prandaj na ajo që ne kemi bërë dhe kemi insistuar është pjesëmarrja në mënyrë demokratike, e qetë dhe por me zërin e fort dhe unë e theksoj me zërin e fort për të dëgjuar dhe po e ripërsëris edhe një herë. Kuptohet instrumentet e tillë që janë parulla, janë tollumbace të bardha, flamuj të bardh që janë valvitur apo flamuj me mbishkrime ku paraqitet situata e rënd ku kritika që kalon vendi dhe nga ana tjetër edhe instrumentet të tillë të cilët bëjnë zhurmë dhe asgjë tjetër, vetëm bëjnë zhurmë, kërkojnë që të ngrejnë dhe të çojnë zërin fort për të dëgjuar. Keni parasysh që ne jemi një vend që kemi vetëm 30 vjet proces demokratik, i cili në vitin 2019 në një ditë të pamenduar mund të gdhihej në një vend totalitar. Kemi detyrën që këtë sakrificë për të bërë zhurmë ta bëjmë si hapa të fundit, të cilët me sa duket patën rezultatin e vetë. Që do të thotë, pjesëmarrja e madhe e njerëzve, udhëheqja që ne i kemi bërë të gjithë qytetarëve duke i prirë protestave, sigurimi për të mundësuar atyre pjesëmarrjen e lirë, garantimi dhe qetësia për të udhëhequr drejt një procesi ku protesta do të mund të siguronte sigurisht një vëmendje dhe një reflektim të institucioneve dhe në këtë rast rezultati ishte nga Presidenti i Republikës. Janë mënyra demokratike për të kërkuar të drejtën qytetare. Dhe asgjë tjetër, është çdo tjetër është përtej interpretimit. Kuptohet metafora apo ironia përdorur nga ana ime, kurse si nuk mund të interpretohet ndryshe. Ajo që duhet të them është që të gjithë ata që kanë protestuar, edhe kanë ngritur zërin, qoftë edhe me një shashk, meritojnë të respektohen se kanë të drejtë për sa kohë që është dhënuar familja, i është dhënuar prona, i është dhënuar e drejta, janë burgosur, janë vetë varu, i është hequr e drejta për të ushtruar biznesin, i kanë emigruar familjet dhe fëmijët, nuk arrinë të punojnë nga kriminaliteti dhe oligarkia, nuk arrinë të jetojnë në një lirë sepse kriminaliteti pushton rrugët përmes vrasjeve dhe krimit. Sigurisht, kjo nuk mund të krahasohet kurrësi me çfarëdo lloj pretendimi tjetër që është i pavend në këtë rast.